Ndërtimi një platforme në shkallët e Kapitolit dhe një podium ku do të qëndrojnë personalitetet e larta përpara shtëpisë së bardhë tregojnë se ceremonia e inaugurimit presidentit është fare pranë. Thank you, Mr. President-elect. A lot of people are wondering what your inauguration is going to look like, considering... So am I. Por, duke lënë shakat më njanë, Zoti Biden nuk është i vetmi që ka pyetur rreth asaj se si pandemia do të ndikojë festimet me rastin e inaugurimit së bashku me betimin e tij si president. There is nothing that will inhibit... Nuk ka asgjë që do ta pengojë presidentin e zgjedhur Joe Biden të bëjë betimin, të mbajë një fjalim dhe të ketë disa personalitete rreth tij në një ambient të hapur, në pjesën perëndimore të Kapitolit. In the out-of-door space that is the west front of the Capitol. Lara Brown është drejtoreshe shkollës politike në Universitetin George Washington. Ajo thotë se shumica amerikanëve që do të ndjekin inaugurimin në televizor do të vërejnë ndryshimin pasi kamerat përqendrohen tek audienca. I think what you are more likely to see are mendoj se ajo që ka më shumë gjasa të shihet janë karriget me hapësirë nga njëra tjetra, të vendosura në një mënyrë për të garantuar që njerëzit janë të sigurt, edhe pse në mjedis të hapur. E marr me mend gjithashtu që dhe maska do të jenë të detyrueshme. I imagine too that masks will be mandatory. Kushtetuta amerikane përcakton atë çka thuhet kur bëhet betimi për të marrë zyrtarisht detyrën dhe se kur zhvillohet ai. Zoti Biden e di se tingujt e fanfarës së zakonshme do të mungojnë në inaugurimin e tij. My guess is there probably will not be a Supozoj se ndoshta nuk do të ketë një paradë gjigande me rastin e inaugurimit në bulevardin Pennsylvania. E marr me mend se ajo çka do të shihni do të jenë aktivitete virtuale në shumë shtete përgjatë gjithë vendit, që do të angazhojnë edhe më shumë njerëz se më parë. Lara Brown thotë se madhësia e turmës nuk do të jetë problem në inaugurimin e Zotit Biden. We are not going to see the president and the first lady dancing at each one of the Nuk do ta shohim presidentin dhe zonjën e parë duke vallëzuar në secilën prej ballëve të shteteve kryesore. Nuk do të shohim një numër të madh amerikanësh që do të mbushin rrugët duke përshëndetur paradën. Kjo do të jetë një periudhë për seriozitet, përmbajtje, rigorozitet dhe qëllim. Seriousness, substance, austerity and purpose. Presidenti Donald Trump nuk e ka pranuar humbjen e zgjedhjeve dhe sipas njoftimeve ai po mendon të mbajë një aktivitet po atë ditë për të shënuar fillimin e fushatës së tij për garën presidenciale të vitit 2024. Zoti Biden thotë se ekipi i tij inaugurimit po përpiqet të jetë sa më krijues për shkak të COVID-19-s. First and foremost. E para dhe më e rëndësishmja është që Amerika të jetë e sigurt, por edhe që t'u jap mundësinë njerëzve të festojnë. Të festojmë dhe të shohim njëri tjetrin duke festuar. To celebrate and see one another celebrating.